أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، vazhdojmë dhe jemi në përfundim të ciklit apo historive të profetëve, ama përveç profetit fund Muhamedit ton sallallahu alaihi wasallam. Dhe jemi pikërisht në momentin e lindjes së pejgamberit të parafundit, që si quhet? Isa alaihi salam. Dhe gjithçka filloi me kë? Me nënën e tij Mariamën. Çfarë ka? Mashallah. Po i lani ulu aty gjatë? Bravo, la shpëlbim. Është dhe motra, shumë. Aleikum selam. La shpëlbim. Zedi, shtiu më këtu që të ulen bashkë ata vllai motra aty. Jo, rri aty, s'ka problem. Erdi tjetër kush apo të vazhdoj? Nër. Mirë. Kur erdi momenti që Meremia, pasi që kishte mbetur tashmë 7 zan, të linte, ai thanë se ajo u largua nga xhamia Aksa për të shkuar në një vend ku të linte dhe askush mos ta shihte. Ajo heste, u nuk e di nda as vetë se ku shkonte. Se nuk është se kishte një vend, an kupto do iki. Për shumë, do dalësht ta që do ikësht në Durrës. Edhe din ku është rruga Durrësit. Ajo doli thjesht mos qëndron të aty në vënd, po se ku do shkonte vetëm heste, dhe duke ecur arriti në një vend që quaj Bet Lahm, apo Bet Lehemi, si që njifet edhe në Shqipëri, apo në Shqipë. Ajo munduaj që të largoj sa më shumë që të mundej që të njifte së ta njihnin sa më pak njerëzit rreth e përqarë kësaj. Dhe e sa tek sa po heste, rrugës i filloj dhimbjet e lindjes. Me sikletin se mos e sheh kush, me sikletin se mos e njoh njerëzit, tash i fillon dhe sikleti i lindjes. I filluan dhimbjet e parë të lindjes. Ai u vendos në një vend, pranë një trungu peme palme. Palm, urmash arabe. Palm, urmash arabe. Edhe u mbështet në te sepse dhimbje tashmë ishin të padurueshme dhe nuk ecte më dot. U mbështet në atë trung peme dhe ashtu po qëndronte duke pritur momentin që të lindte. Ky ka qenë moment shumë i vështirë sepse deri tash e kishte fëmin në bark, tani do ta lindte fëmin. Tani do të fillon si thon siklete dhe hallet të reja sepse do dilte para njerëzve me një fëmijë. Dhe teksa qëndronte ashtu mendonte ajo se si do të vepronte. Dhe kësa ishte atë gjëndje tha me veta, ah, sigur, mos të kisha egzistu fare, sigur kisha vdek para se të ndodhë të kjo. E keni parasysh njërëzit, kur ka në ju një siklet të madhë fare, thot, mami, të kisha vdek, thot, mami, mos kisha e tu. Sepse sikletet janë të pa durushme. Merimja nuk është se nuk po duron të dot, në si thonë halet e jetës, po kjo ishte problem shumë i vështirë për te. Dhe tha, mami, të kisha në ndru jetë parë se ndodhë të kjo, gjësë sa, ashtë të rëndë dhe kanë si siklet dhe të madhë. Ndërko, teksa po bëj gati të linte, dëgjon një zë nga fushi, nga fundi i luginës. A saj fushës apo luginës, dëgjon një zë i cili thot, edhe jep myshde. Ha, vazhdojmë? Në rregull. I tha mosu piklo. Se Zoti yt të ka bërë një burim poshtë teje. Ajo lëvizi pak, u qatë shihte, si ose më sakë, pranë këmbëve të saj, tokë ka filluar të lagej. Oh, ishte vend që ishte i thatë fare, keni parë që ato tokat që janë pa ujë, pa si gjë, që ka veç pluhurën të si për saj? Ai pluhurë i filluar të bënde nga ngjyrë bezhi hapur, në ngjyrë kafe të errët sepse ujti po lagte tokën nga poshtë. Dhe dal nga dal fillonte ujti të dilte me atë pamjen e lezetshme si mund të lindi një burim, që fillon dhe del ujti nga toka. Pas kësaj Meremia lindi, ose mund të ketë lindë para kësaj, Allahu ale. Lindi foshnjën e saj. Një djalë të vogël. E merë në kra. Ashtu si që e merë fëmija në nënë e vetë. Që të shihte?
Një fëmijë kaq i bukur, kaq i lezetshëm, fëmija më i bukur në botë. Duke si një yll i cili shëndriste në qiell. I keni pasur ato yjet e mëdha që shëndrisin që të kënaqin kur i shef? Ashtu po e kënaqte Mërjemën ai fëmijë i vogël. Subhanallah. Ai zë i cili i foli nga fundi asaj lugini, i tha gjithashtu: "Shkunde pemën." Shkunde dhe do të lëshoj pemën aty, si thon fruta. Mërim e shef pemën nga lart, ishte pemë e thatë. Pemë që ishte vetëm trung. Kishte ndal, kur që ishte me sikletet e dhimbjes, nuk ishte, si thon nuk ishte para si gjithë, nuk e kishte vënë re fare. Por se ajo pemë ishte, si po themi, ishte rivitalizuar, ishte ringjallur. Ato degët e thata ishin bërë tashmë jeshile, po jo vetëm kaq. Kishte edhe hurma, fruta, po jo vetëm kaq. Po ato frutat ishin të pjekura, gati për të kputur, për të ngrënë. E shkundi pak pemëna edhe ran ato kokrat e hurmës në tokë dhe filloi të ushqehej me to, sepse normalisht dhe lindja ka vështirësi dhe sikletën dhe lodhjen e vet. Dhe kështu Allahu i lartësoi e furnizoi me dy gjëra, me ushqim dhe me çfarë tjetër? Ujë. Çfarë histori e kujton ky moment? Po. Hajer, Allah shërbet. Hajerën, po zemër, mashallah. Njësësi me Hajerën që mbeti në mes të shkëtirës, Allah i lartësoi e furnizoi me ujë dhe pas kësaj i mundësoi që të vinë dhe njerëz që të kishte dhe ushqim të kesh për të ngrënë dhe për të pirë në mes të shkëtirës, e vinë që do të thotë? Do të thotë, ti njëri u më i pasur në botë. Në qofë se një shishe ujë, ke dhe një tonë me flori, a shishe e ujtit në mes të shkëtirës është më e shtrejnë dhe më e vleshme sa një tonë, 1000 kg flori. Ha? Ishte ujë zemë. Ja, nuk ishte, a i po, përse tani këtu me Mërjemën jemi tjetër ujë. Në rregull. Nga ana tjetër, nëse ju kujtohet, Allahu i lartësuar po furnizon Mërjemën me fruta në një moment po themi të papërshtatshëm. Pse papërshtatshëm? Pema ishte e thatë. Pema nuk prodhonte fruta, Zoti e bëri që të prodhojë fruta. Ashtu si që sillte frutat në faltori, kujtohet që gjente frutat ajo të cilët nuk ishin stinës, ashtu i Allah i lartësuar për i sill fruta në këto momente. Jo vetëm, shiko, ka i diçka. Allah nuk i solli vetëm fruta për furnizim që të ke qa me hongër. Jo, prit pak. Allah i lartësuar i bëri ujti që t'i buroj, uj burimi, freskët. Dhe frutat të dalin nga pema e thatë për të treguar Mërjemës, o Mërjem, Allahu nuk të ka braktisur. Zoti gjithësisë po bën, shikoje, Zoti gjithësisë po të bën pemën e vdekur të gjallë që ti të hash fruta prej saj. Që do thot kjo? Kjo do thot se Allahu po e ruan Mërjemën, se Allahu është me Mërjemën. Dhe Mërjemën nuk ka nevoj të shqetësot për asë kënd, se për aqë kohë sa ka Allah në lartësuar, nuk ka nevoj asë për kënd, dhe asë kush nuk i bëndo të keqë, vetëm se me lejen e ti. Pra, Allahu o Mërjemën nuk të ka braktisur. Ky ishte me vetë dhe mesaj për Mërjemën. Në regull, shikoni, kini parasysh të dishka fëmi, sa do që sprovat një jetë, vështirësit një jetë të jenë të mëdhaja, djeni se Allahu i lartësuar është më i madh se sprova. Allah është më i madh se sprova. Dhe kur besimtari lutet Allahut të lartësuar, përgjigja që vjen nga ajo lutje që ti bën Allahut është më e madhe se sa vështirësia, sa sikleti, sa problemi që ti ke. Po, Zoti e sjell përgjigjen më të fortë se sa problemi që mund të të ketë kapluar ti. Në rregull. Përveç kësaj, ai zëri nga fundi i luginës i tha dhe urdhëroi. I tha nëse vrem dhe një person, i thuaj, unë jam agjërueshëm. D'akord? Unë jam betuar në të gjithë mëshirëshme se dhe të agjëroj. Pra ndaj nuk do të flasot me askënd. Po si do e thosht ajo, kur ajo nuk do flise me askënd, do e bënte me shenjë. Mishali, unë për jam betuar në Zotin që s'do flasë. Kjo ishte kërkesë që Zoti, Mishel, kjo ishte urdhër që Zoti ia dha Mërjemës.
sepse do të duhej në një moment shumë delikat. Momenti kur do të ballafaqohet në popullin e vet. Distancime do vinë inshallah dhe mbylli. U largua Meryemi nga njerëzit. Për shkak u largua. Ai nuk ishte fajtore. Pse duhet largohi kur Meryemi nuk ishte fajtore? S'kishte bërë ndonjë faj në një gjunaf. Fund e fund ai fëmijë ishte mrekulli për Allahut. Pse duhet largohi prej njerëzve? U largua Meryemi prej njerëzit që njerëzit mos të shpifin për të. Që njerëzit mos i bëjnë dëm asaj për diçka që ai s'e ka bërë. Pse ndodhë shofëmi? Ju jeni të vegjil tani, po kur të rritin do e shifni. Ka njerës që edhe kur ti nuk e bërë një gjotë keqe, dhe ata e din që ti nuk e bërë një gjotë keqe, ata prapë se prapë të lëndojnë. Ata prapë se prapë të bëjmë keqë ty. Pra ndaj nga të tilë njerës duhet të ruhesh, edhe pse ti në të drejtë. Meryemi u largua, edhe pse ishte me të drejtën e Zotit. Do ta kemi parasysh diçka se Allahu i lartësuar kur nuk do ta braktisë robin e vet. Ë? Allahu vërtet të lejon që të sprovohesh, por për të të braktisur kur nuk do të të braktisë. Dhe ki e parasysh gjithmonë. Vëmendën gjithë këtë tash. Nevisa. Sa herë që të kesh momente të vështira në jetë, rjetë duart Allahut dhe bëj dua. Lutë e Zotin e gjithësis. Zotin është a i cili përgjigjet lutjes tënde. Allah është për pefim tina, kullu për vjeta, së të këtë fulla, një vëllë e kullu.